Sekretari i përgjithshëm i Partisë së Lirisë, Ted Blushi, ka hedhur akuza mbi qeverinë, duke thënë se Shqipëria sot renditet e para në rajon për numerin të përgosurve në raport me popullatën. Dhe një tjetër rekord i zi, tepër ton ditës dhe i paimagjinueshëm, është që Shqipëria radhitet sot e para në rajon për numrin e të përgosurve në raport me popullatën. Lajmi bëhet i ditur nga organizata prestigjoze World Prison Population, edicioni i 13, e cila e radhit Shqipërinë me 179 pik, ndërkohë që të gjithë vendet e tjera të rajonit janë poshtë kësaj shifre tonditëse dhe konkretisht Mali i Zi me 139 pik, Maqedonia e Veriut me 103 pik, Kosova me 93 pik dhe Bosnjë-Hercegovina me 83 pik. Blushi akuzoi direkt kryeministrin Edi Rama se ka kthyer Shqipërinë në vendin e parë më të korruptuar në rajon dhe Europë. Në 10 vite në pushtet, qeverisja e korruptuar dhe e inkriminuar Edi Ramës e ka kthyer Shqipërinë në vendin e parë në rajon dhe në Europë për nivelin më të lartë të varfërisë, për nivelin më të lartë të korrupsionit, për numrin më të lartë të azilkërkuesve në vendet e Bashkimit Evropian, për nivelin më të lartë të krimit dhe trafiqeve, për dhunimin e lirisë e medias. Ndërkaq, sipas Blushit, këto fakte provojnë se në Shqipëri, me qeverinë e Edi Ramës, rrit vetëm varfërinë dhe burgosin.